të shqyrtohet mundësia që fondet për të akuzuarit në Hag të rriten. E treta që po du me ngritë është çështja e arsimit, meqense punoj edhe vetë në arsim, unë e posh këtu që 7 universitetet publike kanë 32 milion euro buxhet dhe atu hyn edhe kërkimi shkencor. Është pak. Unë e kuptoj që tash na po bojnë avretje se cilin fushën tonë dhe fundministri më na thon ku më morëm porët, po më po tregoj një trend. Ne nuk në raport me buxhetin e përgjithshëm, buxheti për kërkimin shkencor në Kosovë nuk mrin as 1%. Vendet evropiane kanë 2%. Objektiva strategjike e vendeve evropiane është me shku të 3% i kërkimit shkencor, në mënyrë që kapitali human më zhvillu, mënyra e punës më zhvillu, edhe shkenca më vënu në funksion të ekonomisë, se ajo që mësova që ke shokuse për mu, është që Kosova, pas ka pare, si jurist e mësova, unë tash të ekonomistat është da kanë ditë ma herët, unë e mësova që Kosova ka çdo vit pare ma shumë se që mund shpenzon. Edhe kur pyeta pse ndodh kjo, sepse kapaciteti zbatues i shtetit është i dopt. Pra shteti nuk mundet me përdorë qaq pare, sa ka. E tash qytetarët që më dëgjojnë mu, unë me marrë me mend që kur ju mungon një rrugë, a një shkollë, a kur kanë paga të vogla mendojnë që s'kena mundësi. Në fakt, e vërteta ishte që s'kishëm njerëz me i zbatu këtu. Kështu që rritja e investimit në arsim do të ishte investimi më i dur, që me mujt na edhe këtu fondet që kemi miratu në kryeministri për mene 1 miliard euro marrëveshje ndërkombëtare, ose di kur kanë marrë dhe kur kanë mos zbatu me këtë performancë e kemi të institucione, kështu që është dashur me u kujdesë me investu më shumë në arsim. E fundit, dhe që po du me paraqit si kërkesë të grupit tonë parlamentar, Partisë Demokratike të Kosovës, është kërkoj që të shqyrtohet mundësia që fondet për të akuzuarit në Hag të rriten. Na kemi diskutu me vite këtu qysh kanë pas probleme me pagu avokat, mendoj që ka qenë e turshme për gjithë neve, se nëse ky vend nuk ka buxhet me nda, me mbrojt luftën e vet, nuk e di për çaj kemi tjetër. Mu s'm interesojnë këto tabela tjera hiç nëse në Kosovë është dikush që refuzon me mbrojt atë për çka, se ne mlidhemi sot dhe diskutojmë për buxhet shumë mirë, se jemi vend i lirë, jemi për shkak të sakrificës dikujt. Kërkoj me dashamirësi që këto fonde të rriten, e para dhe e dyta ministri i drejtësisë nuk qen ka, po besoj e ndëgjon. Du të ndryshoj udhëzimin administrativ që tavani i pagesave të ngritet më lart edhe na me mujt me ofru atyre njerëzve mbrojtjen e nevojshme, veçanërisht tash në fund të procesit në Hag.